Përshëndetje shikues të ndëruar, gjatë minutave në vazhdim ju njohim me informacionet kryesore të ditës. Menaxhmenti i RTK-s, ashtu siç e parashë ligji i RTK-s, me kohë ka mbajtur sot debatin publik me qytetarë për raportin e punës së RTK-s për vitin 2020. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s, ndër të tjera, bëri më dije se mediumi publik ka shlyer rreth 1.2 milion euro borxhe dhe se nuk ka hyrë në borxhe të reja. Rrjedhimisht edhe është ulur borxhi total i RTK-s në 2.2 milion. Të interesuar nga publiku për këtë debat nuk ishte, ndonse njoftimi ishte publik. Viti 2020 për Radio Televizionin e Kosovës është cilësuar me mjaft sfida, por edhe më të arritura. Drejtori i përgjithshëm Gadhnim Kastrati bëri me dije se janë shlyer rreth 1.2 milion euro borxhe dhe se RTK nuk ka hyrë në borxhe të reja, andaj në këtë mënyrë është ulur borxhi totali i RTK-s në 2.2 milion. Tri kanë qenë ato sfidat kryesore me cilat është balafaquar Radio Televizioni Kosovës e që uroj që mos përsëriten më vitet e tjera. Pandemia, mungesa e menaxhmentit, mungesa e bordit, thuajse deri në fund të vitit 2020, po ashtu edhe ulja e buxhetit prej 2.3 milion euro. Sigurisht që këto kanë qenë problemet më të mëdha me të cilat është dashur të përballem si drejtori i përgjithshëm në RTK. Kurse drejtorët e njësive programore i prezentuan në raportet e punës e RTK-s për vitin 2020. Programi RTK-s gjatë vitit 2020 ka vazhduar me skemën që është përcjell nga vitit 2019 me disa projekte të reja programore, të cilat besojmë shumë se e kanë begatuar edhe më shumë volumin programor të RTK-s. Gjatë këti viti janë realizu emisionet on air, 213 emisione gjithsej, nëse mundem me u shumë statistika, 172 intervista, 462 orë transmetime ka pas. I pore do të zhavojë që okolnosti prozrukovani... Edhe pse kemi pasur rrethana të jashtëzakonshme gjatë vitit 2020, duke i respektuar të gjitha masat, janë përmbushur të gjitha detyrat dhe obligimet, i kemi përcjellur të gjitha ngjarjet e rëndësishme si në Kosovë, ashtu edhe në region. Raportet e punës për vitin 2020 i prezentuan edhe udhëheqësia e Departamentit të Financave, Adelina Valla, dhe udhëheqësia e Administratës dhe Burimeve Njerëzore, Erzen Këpuska. Tutje, drejtori i përgjithshëm Gadhnim Kastrati tha se RTK do të jetë hapur për çdo vërejtje, çdo sugjerim dhe interesim nga ana e publikut edhe përmes formave të tjera të komunikimit, apo adresave që janë të publikuara në website-in rtklive.com. Ndrojmë temë të informacioneve, Bashkimi Evropian po kërkon që Kosova të përmbazë zotimeve të bëra në kuadër të marrëveshjes së vitit 2013 të nënshkruar në Bruxelles. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano pret që Kosova të jetësoj asociacionin e komunave me shumicë serbe, me që është zotim që është marrë në kuadër të marrëveshjes së Bruxellit. Sipas tij, vendimi i kushtetuesës për asociacionin në vazhdimsi është keq interpretuar, derisa ka potencuar se kushtetues janë vendimin e saj asnjëherë s'ka konstatuar që asociacioni s'mund të themelohet. E në qendrën e numërimit dhe të rezultateve ka përfunduar rinumërimi i 144 vendvotimeve sipas vendimit të PZAP-s dhe KQZ-s. Tash KQZ është në pritje të vendimit të Gjykatës Supreme lidhur me ankesat që janë paraqitur në këtë institucion dhe pas vendimeve që dalin, KQZ do të procedojë me certifikimin e rezultateve përfundimtare. Ndërkohë KQZ në mbledhjen e mbajtur sot nuk e hodhi fare në votim kërkesën e AK-s për rinumërim total të votave. Kundër kësaj kërkese ishte vetëvendosje derisa parti tjera e panë si legjitime. Pastrohet ky si proces dhe prap le të vendosen të gjitha rrotat. Po kërkon rinumërim të plotë të votave. Kjo pasi që sipas antarit të KQZ-s nga subjekti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ibrahim Selmanaj, vetëm nga kjo mënyrë pastrohet procesi zgjedhor. Kërkoj nga Komisioni Qendror Zgjedhor, kërkoj edhe përkrahemi juaj që të bëhet një rinumërim i plot në mënyrë që të pastrohet ky si proces dhe prap le të vendentohen të gjitha rastet kur zhvohet dhe keq përdorimi. Për rinumërim të plot vendos KQZ-ja dhe nëse pajtohen të gjithë antarët. Kjo mund të ndodhë, tha Valdete Daka. Sa i përket rinumërimit total,
të cilin e propozoi Ibrahimi, nuk më mendon në një vendim, ajo është çështje e vendosjes së KQZ-s. Gjithsesi, në qoftë se merr përkrahjen e krejt KQZ-s, atëherë edhe do të ndodhë. Me kërkesën e Selmanajt nuk u pajtua antari nga vetëvendosje, Sami Kurteshi. Një rinumërimi plot, mandej me karakter politik dhe i te i kalon caqet e karakterit juridik, dhe unë mendoj se nuk ka shenja që është i të mosdoshëm rinumërimi plot. Për rinumërim të plot, folje dhe kryeshefi sekretariatit të KQZ-s Burim Ametaj. Procesi ka vazhduar edhe gjatë vitës së sotme, pra bëhet fjalë për 134 vendvotime të cilat është dashur të rinumërohen. Dhe nga ky proces i rinumërimit, prej 134 vendvotime që kanë qenë rinumërimi pjesëshëm, prej tyre 90 vendvotime është dashur që ti nështrojnë rinumërimit të plot, për arsye se në brenda tyre ka pasur vendvotime të subjekteve tjera. Mirë po Daka ka kërkuar një herë raportin nga sekretariati i KQZ-s, që nëse ka ndryshime të mëdha në rezultate, atëherë ekziston mundësia edhe për ndonjë rinumërim tjetër. Ndërsa Arjani Telshani nga PDK tha se kërkesa e Selmanajt për rinumërim të plot është legjitime, pasi që ka ndalë edhe disa videoj ngjizime. Lidhja Demokratike e Kosovës të dielën mban kuvendin e saj zgjedhor. Tri ditë para mbajtjes së këtij kuvendi, zyrtarisht ambicien për ta drejtuar LDK-n e kanë paraqitur 4 zyrtarë të partisë. Pas Lutfi Azirit, Anton Çunit e Lumir Abdigjikut, edhe ministri në detyrë i bujqësisë Besian Mustafa sot njoftoi se të dielën do të kërkoj besimin e delegatëve të LDK-s për ta drejtuar partinë. Për këta mund të mos mbeten të vetmi delegat deri të dielën, mund të dalin edhe emra të tjerë që kanë ambicie për të bërë kryetar të LDK-s. Të dielën e 14 marsi, 355 delegatëve nga 38 komunat të Kosovës votën për kryetar të LDK-s do t'ja kërkojë edhe Besian Mustafa, që këtë të mërkur pas dite shpalli zyrtarisht kandidaturën për drejtues të partisë. Mustafa, i cili deri tash është kandidati 4 zyrtar, 14 shkurtin e ka quajtur debakël për LDK-n. Por, si që thot, shkëlqimin e madhështin e humbur adet, synon t'ja kthesi kryetari zgjedhur vetëm në kuti votimi e pa matematika. Si që është bërë tani më zakon në partin ton, edhe këtu pres të ndërtohen e thellohen konspiracione. Ky është i ati grupit, ose i ati klanit, ose i ati filanit. Unë jam Besiani, biologikisht jam i Gjemajlit, politikisht i LDK-s, ideologikisht i themeleve të 1989-s. Këto ndarje e grupe, qofshin reale apo fiktive, s'na bëjnë derë e s'kan vend në LDK. Ndërkohë nga i pari komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri synon të bëhet i pari edhe në LDK e partinë të rendi të parën në nuthëheqjen e tij, pas rënjes së madhe më 14 shkurt. Por aty e do dhe ish nën kryetarën Vjosa Osmani, që në zgjedhjet e fundit mori mbi 300.000 vota në listë me vetëvendosjen e kurtit, me synimin që në maj të jetë presidente. Kryetari Gjilanit tha se synimi i tij është që t'i afrojë ata që humbën besimin e u larguan si të pakënaqur, duke e lënë lidhjen në 13%. Ka një parti e cila për 0.63 nuk e ka fituar zgjedhjet, në zgjedhjet e fundit ka dalë partia e fundit në këtë kandidaturë, apo është bërë projeksioni i 2017-s si rezultat, dhe do të mërpo këtë periudhë kohore ku kanë qenë gabimet. As edhe autoritetet tjera pa e mënu të pakënaqshën humbje besimit dhe largim nga LDK-ja për arsye të caktuara, besoj që ka koha me pajtu, edhe më pajtu dhe më kthyn LDK për të dhënë kontributin. Përveç këtyre 4 figurave që zyrtarisht i hynë garës për shef partie, ata nuk pritet të jenë të vetmit bazuar në njoftimin e LDK-s. Zgjedhjet brenda LDK-s vijnë pas dorëheqjes së Isa Mustafës vetëm një ditë pas votimeve të 14 shkurtit, si shkak i rënjes së madhe që psoi Lidhja Demokratike atë ditë. Mustafa, i cili deri të dielën është kryetar në dorëheqje, tha se është shumë e rëndësishme se kush do të jetë në krye të LDK-s, parti kjo që sipas tij ka nevojë Kosova e që ai beson se do të rikthehet fuqishëm në krye të renditjes partijake në Kosovë. E ndërkohë, ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj ka nisur një turne vizitash në për të gjitha degët e PDK-s në Kosovë, siç thuhet, për të falënderuar lidhur me angazhimin e palodhshëm në zgjedhjet e fundit. Hoxhaj takimet i ka filluar në Skënderaj dhe Drenas.
Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj ka takuar sot kryetarin e komunës së Drenasit Ramiz Ladrovci, nga i cili është njoftuar për projektet që i ka kjo komunë. Ai vlersoi punën që është bërë në Drenas gjatë qeverisjes së PDK-s me këtë komunë. Për atë dhe gjithë indikatorët të ndërkombëtar, ambasadat më të fuqishme në Kosovë dhe institucionet ndërkombëtare kanë vlerësu punën e zotit Ladrovci dhe të komunës së Drenasit. Dhe natyrisht që ne presmi që këtë punë të vazhdon edhe në të ardhmen, që tjetë shërbim të qytetarëve, me që ne mund të ndërtojmë një jetë të dinitetshme, duke filluar nga një pushtet lokal i suksesshëm. Ndërsa kryetari i komunës, Ramiz Ladrovci, tha se ka njoftuar kreun e PDK-s për të gjitha projektet që po zhvillohen. Dihet më tashim komunë kanë bjën performancë në zbatim të ligjit, në punë tjera dhe dhe të bashkëpunojmë edhe në tarmen me kryetorin, me kryesin dhe dhe të kemi takime edhe me kandidate kryetorët që kanë mesjan për kryetorë komunash ku dhe ti informojmë se si dhe të abojmë një platformë për bashkë për punë të mira që dhe ti kjenë kryetorët e komunave të Partisë Demokratike të tarmen. Ladrovci në këta kem bëri të ditur se ka liruar nga pozita nën kryetarit të komunës së Drenaset Nazmi Hasin me kërkes të ti dhe se në këtë pozit e ka emruar Arben Shalën. Do të ndjekim në vazhdim një kronin nga vizita që sot i bëri nxënësve të shkollës fillore Ismaj Qemali të Prishtinës në Besa Jasharajve Besarta. Ajo mori shumë pyetje nga nxënësit të cilët përjetimet e saj dhe të familjes legendare i dëgjuan me shumë emocione. Po lexojnë rreth historisë së familjes Jashari. Por nga kjo familje, këta nxënës të klasës së tretë në shkollën Ismail Qemajli, ka një musafire të veçantë. Të mbijetuarën e familjes Jashari, Besartën. Kur Besarta hynë në klasë, nxënësit e presin me këngë Duart Rokitje. Bashkëbisedimin për familjen Jashari, mësuesja e klasës Donjeta Latifi Maliqi, e filloi me nxënës, por si fillim Besartës i adhuroi një buqet me lule. E njihni ju familjen Jashari? Keni dëgjuar për Adem Jashari? Duke u shprehur se asnjëherë nuk është ndjerë më mirë se sa para këtyre fëmijeve, Besarta kishte vendosur që në këtë takim nxënës të flisë rreth tre anëtarëve të saj të familjes së ngushtë. Unë kam gjetur tre pjesëtar më të rëndësishëm të familjes time, babën Shaban, gjyshin tim, babën Hams, babain tim dhe Agjen Adem. Ata, përpas që kanë qenë luftëtar të forë, ata gjithashtu kanë ndesh dijen dhe arsimin. Ndo mi u tregu se gjyshi em, Shabani, ka qenë mësuesi i parë në Drenicë. Ndërsa babai im gjithashtu ka qenë edhe një aktor. Pas përfundimit të rrëfimit të saj, nxënësit ishin kurashtar të bënin shumë pyetje. Sa fëmijë keni qenë ju prej? Pe fëmijëve të Hamzës kemi qenë 9. Dy kemi shpëtu, është vllajim Bekimi e Dhon. Dhe krejt në fund të këtij takimi, Besarta u adhuroi nga një kartolinë të gjithë fëmijëve, ku shkruaj se arma më e fortë është dija. Andaj të dashur fëmijë, mësoni për veten, familjen dhe kombin. Kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, ka pranuar një thirrje telefonike nga Federata Spanjolle dhe UEFA. Në një komunikat për media është bërë ditur se Federata e Spanjës ka shprehur keqardhje për lajmet e publikuara në mediat e atjeshme dhe ka konfirmuar se ndeshja Spanjë-Kosovë do të zhvillohet sipas rregulloreve dhe protokollit të përcaktuar. Agim Ademi përmes telefonit bisedoi edhe me zyrtar të UEFA-s. Këta të fundit e kontaktuan atë për ta sqaruar situatën e krijuar së fundmi dhe ja konfirmuan se gjithçka është në rregull dhe se ndeshja do të zhvillohet ashtu siç është paraparë.
Vazhdojmë këtë edicion lajmesh me informacionet që lidhen me pandemin. Në 24 orët e fundit janë shënuar 6 viktima nga COVID-19, derisa janë raportuar edhe 529 raste pozitive. Me gjithë rastet e shumta të raportuara me COVID-19 në baza ditore në Kosovë, vendi po balafaqohet me mungesë të vaksinës anti-COVID. Për të njëjtën ka premtime se do të arrijë në muajin mars, por si do të shkojë procesi i vaksinimit dhe cilat kategori do të vaksinohen të parë? Detajet ju sill kronika e Gentiana Hasanit. Kosova është i vetmi vend në rajon që ende nuk ka marrë as edhe një dosë vetme të vaksinës anti-Covid. Edhe pse ka pasur premtime se vaksina do të vijë në muajin shkurt, kjo gjë nuk ka ndodhur. Tash krerët e shtetit po zotohen se vaksina do të vijë në muajin mars dhe ato nga programi COVAX. Të gatshëm për të filluar punën me vaksina janë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Programi i vaksinimit është kuadër të detyrave të punës të IKSHPK-s dhe IKSHPK-ja ka zhvilluar planin për vaksinim dhe i ka kryer gjitha përgatitjet e tjera logjistike për deponimin e vaksinës dhe shpërndarjen përmes zinxhirit të ftoftë dhe nevojitet vaksina për në ardhmë. Plani shtetror i vaksinimit kundër COVID-19 tashmë është gati. Grupi punuese ka hartuar planin qysh në muajin shkurt. Megjithatë, vaksinimi është planifikuar që të kryhet në 3 faza. Në fazën e parë është paraqitur që të kryhet vaksinimi për afërsisht 3% të popullatës së përgjithshme. Si në grupe për vaksinim janë paraqitur kategoritë si të gjithë punëtorët shëndetësor, banorët e shtëpisë së plazhëve dhe punonjësit social, grup mosha e personave mbi 80 vjeç dhe personat me sëmundje kronike. Kozgjate e fazës së parë parashihet të jetë 20 ditë. Në fazën e dytë parashihet vaksinimi 17% të popullsisë që përfshin kategorinë e personave si grup mosha e personave 65-79 vjeç, personat me sëmundje kronike, mësueset, forcat e sigurisë përfshira në luftën ndaj COVID-19. Faza e tretë e vaksinimit përfshin 50% të popullsisë dhe parashihen kategoritë si personat e moshës 40 deri në 64 vjeç, punëtorët e sektorit publik dhe ata që kanë mbetur pa vaksinuar. Megjithatë, kompania COVAX javën e kaluar ka bërë të ditur se Kosova tashmë është futur në lista e përket shpërndarjes së vaksinave anti-Covid. Ministri në detyrë i shëndetësisë Armen Zemaj ka bërë të ditur se në këtë fazë do të arrijë në Kosovë 33.600 doza të vaksinës anti-Covid. Por këto vaksina nga kompania COVAX ende nuk kanë dalë në prodhim në laboratorët e kësaj kompanie. Të gjitha rrugët në rajonin e Prizrenit janë të qarkullueshme, ndërsa në komunën e Dragashit trashësia borës e cila ka rënë nga mbrëm ka kaluar 10 cm. Komuna ka intervenuar në të gjitha rrugët që lidhin fshatrat me rrugët magjistrale dhe situata është në kontroll, thonë përfaqësuesit e institucioneve lokale. Në këto ditë marsi, rajoni Prizrenit u përfshi nga rreshje të dendura bore. Në komunën e Dragashit, bora i kaloi 10 cm. Komuna është dashur të intervenoj në të gjithë rrugët e fshatrave të Trevës, së Opojës dhe Gorës. Kemi ble traktor për viset ku nuk i borë pastrusja. Borë pastruset janë kretën në gjendje të regullt, kështu që mendoj se nuk do të kemi probleme. Po plajniku është i qasëshëm? Është. Dihet konfiguracioni i terenit është i atill që dikund mund ketë probleme, por jo të zgjatura. Deri me tashëm të kaluam të gjitha rrugët. Për momentin rrugët magjistrale në komunën e Dragashit dhe Prizren Preval janë të kalueshme dhe komunikacioni është zhvilluar normalisht edhe në drejtimet Dragash Brod dhe Dragash Restelic. Nga mëngjesi kemi intervenuar me kamiona dhe me udhje krype. Reshet kanë fillu diku në orët e hershme të mëngjesit. Gjendja e rrugëve është e mirë, mu i me thonë lirisht. Gjitha rrugët i kemi momentalisht në asfalt, janë intervenuar në gjitha rrugët është intervenuar. Ndonë se reshet kanë vazhduar me intensitet mesatar gjatë gjithë ditës, nuk janë regjistruar probleme të mëdha në të gjithë rrugët rajonale. Është intervenuar në të gjithë rrjetin rrugor, drejtimi i Caralevës, drejtimi i Gjakovës, drejtimi Prizren, Suarek, në gjithë rjetin rrugor të mirëmbajtjes Prizrenit një është intervenua, gjithashtu edhe në Prizrenin 2 që është kontraktor tjetër, edhe atje është intervenua dhe gjitha rrugët jenë të hapura.
Ndërka që policia apelon për kujdes të shtua në komunikacion, sidomos gjatë orëve të mbrëmjes, pasi nga zbritja temperaturave, rrugët mund të jenë me ngrica. Shkues të nderuar, këtu po e përfundojmë këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë.